Gjatë vitit që po mbyllet, Parlamenti Shqiptar ka ndërmarrë nisma të rëndësishme ligjore për të përmirësuar jetesën dhe ekonominë e qytetarëve shqiptar. Kështu shprehet në një intervistë dhënë për televizionin 6+1 Vlora, deputetja e Partisë Socialiste të Vlorës Vilma Bello. Por Bello tha se viti 2019 ka prodhuar disa dinamika jo shumë pozitive në drejtim të politikës, ku opozita la parlamentin. Por gjithsesi funksionimi normal i kuvendit të Shqipërisë nuk është prekur asnjëherë. Bello theksoi se reforma në drejtësi është një ndër pikat kyçe dhe të rëndësishme. Politika vërtet ka prodhuar disa dinamika jo fort pozitive në frymën e saj të përgjithshme, kur kemi parasysh që opozita ish opozita parlamentare la parlamentin, dhe ndonëse parlamenti sot është në kushtet e një efikasiteti të plot, sepse puna ka vazhduar, nismat ligjore janë ndërmarrë dhe projekt ligje të ndryshme edhe në të mirë të qytetarëve, në të mirë të zhvillimit të ekonomisë shqiptare janë miratuar dhe janë ndërmarrë. Kjo nuk do të thotë që ne nuk kemi të vetëdijshëm që politika gjatë këtij viti nuk ka qenë atë frymë pozitive siç duhet jetë. Në parlament, kur flasim për nisma, flasim dhe unë do doja të ndalesha më shumë ti në atë që na ka shqetësuar të gjithëve prej kohësh, ecja dhe ecuria e asaj që ne kemi sot, e reformës në drejtësi, e prodhimit të institucioneve më të larta të drejtësisë, përballë cilave 2020 do të fillojë shumë ndryshe, me ngritjen e gjykatës lartë, me ngritjen e SPAK-ut edhe të bërjes gati të ngritjes së byros kombëtare të BKH-s, byros kombëtare të hetimit, e cila do të nxit shpresë tek shqiptarët, do të nxit shpresë tek shoqëria për të menduar që nëse drejtësia do të veprojë, atëherë fare mirë mund të themi që ne kemi shpresë, jo thjesht si politik, por edhe si shoqëri, për të besuar që gjërat mira do të ketë. Unë besoj fort që 2020 do ta ketë një frym të tillë. Deputetja Vilma Bello thekson se ka patur nisma pozitive për familjet shqiptare gjatë këtij viti që po lëm pas. Kemi parasysh bonusin e bebeve, e cili filloi që në fillim të vitit, të këtij viti të 2019-s, me një shpërblim për foshnjën e parë që vjen në familje, prej 40.000 lekë është të reja, 80.000 lekë për foshnjën e dytë dhe 120.000 lekë të reja për foshnjën e tretë në familje, që do të thotë që kjo është një vlerësim edhe një ndihmës jo e vogël për familjet e reja shqiptare, ose edhe për të nxitur, dhe kjo bëhet pikërisht edhe për të nxitur atë që në familjet shqiptare dhe ne duhet jemi gjithmonë më shumë duke u shtuar edhe në familjet tona. Pakti për universitetin, një tjetër nismë dhe premtimi mbajtur nga qeveria. Detyria e paktit për universitetin, nxitja e cila erdhi vërtet nga protestat e studentëve në fund në dhjetor të 2018-s, por që gjatë këtij viti kemi patur zhvillime të paktit për universitetin në përfitimin e studentëve, jo vetëm të studentëve shumë të mirë, studentëve ekselent, por edhe të studentëve që vijnë nga familjet në nevojë ose studentë me aftësi ndryshe. Dhe në përfitimin jo thjesht të bursave që ata marrin, por edhe për gjysmimin e tarifave të tyre, kjo sigurisht ka qenë një ndihmës. Gjatë 2020-s pritet që Parlamenti Shqiptar të ketë sfida të reja, ndërto pritet të jetë vijimi reformës në drejtësi, por edhe reforma zgjedhore.